gjatë ditëve të shkuara kam patur rastin të shoh vetë me sytë e mi dëmet që ka shkaktuar tërmeti në shumë prej banesave dhe bizneseve, kam qenë veçantë në zonën e Durrësit. Partia Demokratike dhe unë personalisht do të vazhdojmë të qëndrojmë pranë banorëve, më shumë jashtë sa në syrin e kamerave. Orët e shokut fillestar kanë përfunduar, për fat mirë, dhe për fat mirë shpresoj që edhe orët e propagandës shqeto pa ndonjë impakt, përveç çadrave propagandistike të kenë përfunduar, dhe tani është koha që qeveria të marrë masa për t'u gjendur pranë banorëve të goditur rënd nga tërmeti. Shirat e rreshtit e dendura pak orë pas dëmeve që këto banesa kanë patur, kanë dëmtuar edhe mëtej banesat, orendit dhe sigurin dhe mirëqenjen mendore dhe shpirtrore të banorve. Prandaj tani është koha për të vepruar, ndonse ngjarja nuk ndodhet më në fokusin e medias për shkak të një tërmeti politik, siç ishte vendimi i Bundestagut, nga njëra anë vendimi pozitiv, për cilin jam mirënjohës ligjionësve gjerman, jam mirënjohës partive tona si motra CDU, CSU. Duhet ta them fare hapu shqiptarve që rezultat edhe një pune afro 4 mujore të opozitës, Partisë Demokratike dhe time personalisht, për të bindur atë pjesë skeptike të forcave politike, jo vetëm gjermane, por dhe europiane perëndimore, se një jo e prerë, siç mbizotronte dhe akoma për fat keq në disa kryeqytete vazhdon të mbizotroj, nuk do të ndihmonte Shqipërinë, nuk do të ndihmonte popullin shqiptar, dhe nuk do të ndihmonte perspektivën europiane të vendit tonë dhe të rajonit. Prandaj dua ta nis me një mirënjohje për vendimin e marrë mbrëm nga dy grupet kryesore parlamentare të Bundestagut, Kristian Demokratët dhe Kristian Socialet, partin tonë si motër të Partisë Popullore Europiane dhe partin më të madhe në Bundestag, por dhe Socialdemokratët, alatin e tyre junior, të cilët pas një periudhe relativisht gjatë negociatash, kanë dakorduar qëndrimin që do t'i parashtrohet nesër në mbrëmje Bundestagut për miratim përfundimtar, që shpresoj që do të kaloj ashtu si që është miratuar nga dy grupet kryesore parlamentare të parlamentit gjerman. Ka një kontradikt në këtë që sa po thash dhe mënyrën se si ndihem, nga një ranë pa dyshim, ndihem i lehtësuar që nuk ka një jo. Një jo të prerë, që ishte qëndrimi fillestar i një pjese të rëndësishme të grupeve parlamentare gjermane dhe vazhdon të mbetet një problem sa e përket të pakten tre vendeve të tjera të rëndësishme antare të Bashkimit Evropian, ku siç e dini çdo antar duhet ta mbështes hapin negociatave, për ndryshe ajo shtyhet edhe më tej. Por nga ana tjetër është e qartë se kemi kaluar nga 5 kushte para 3 vitesh në 7 kushte para 2 vitesh dhe para 1 viti dhe në 9 kushte sot, duke përfshirë këtu edhe kërkesën e qartë dhe ngulmuese për të shprehur me fjalët e Bundestagut për zgjidhjen e krizës politike, krizës së rëndë politike në vend, si një pengesë serioze që vështirëson hapjen e negociatave. Nënd kushtet e miratuara mbrëm për të plotësuar nga Shqipëria, shprehin shqetësimin e madhë të Bundestagut për situatën në vend. Vetë shtimi kushteve nga 7 në 9 shpreh shqetësimin për hapat mbrapa që Shqipëria ka hedhur që nga qershori i vitit kaluar, kur për herë të fundit u diskutua rekomandimi. Do ta themi qartë dhe do ta themi
për çdo shqiptar se vendimi për të shtuar kushtet dhe kërkesat reflekton dështimet e kësaj qeverie dhe të këtij kryeministri, dhe jo të Shqipërisë dhe as të popullit shqiptar. Kjo duket qartë veçanti në dy kërkesat të reja që kanë bënë me kërkesën për arrestimin dhe procedimin penal të gjithë personave të përfshirë në krimin zgjedhor të blerjes votave në bashkëpunim me krimin organizuar. Bëhet fjalë për proceset e famshme 184 dhe 339, si dhe kërkesa në raport me procesin antikushtetues dhe monist të 30 qershorit, për një vendimarrje sa më të shpejt të një gjykate kushtetuese që duhet krijuar pavanes si pas kushtetutës, në mënyrë që kjo gjykatë vendosë mbi legitimitetin e procesit fars të 30 qershorit. Këto dy kushte shtesë të regojnë pra edhe njëherë se përgjegjësia për mos hapjen e negociatave për herë të katërt është e Edi Ramës dhe askujt tjetër. Por, si që thash në fillim, vendimi i dy grupeve kryesore parlamentare, CDU, CSU dhe Partisë Social-Demokratit Gjermaneve, për hapjen me kushtet negociatave, pra, nëse këto nën kushte përmbushen atëherë do të autorizohet hapje negociatave, prap se prap është shumë e mirë se sa qëndrimi paraprak për të thënë jo Shqipërisë, sepse në këtë mënyrë ndihmon Shqipërinë për të kapërcyer krizën e rëndë politike, për të zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme, për një drejtësi të pavarur, të pakontrolluar nga pushteti, që ndëshkon dhe nuk mbron politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin. Ndaj dua që në emër të Partisë Demokratike dhe të Opozitës Bashkuar, me cilët ishim së bashku në këtë sallë dje, për të diskutuar mbi këto zhvillime dhe zhvillime tjera të pritshme, të garantoj çdo qytetar shqiptar, si dhe të garantoj të gjithë partnerët tanë, në Bashkimin Evropian, partnerët tanë strategjik, Euroatlantik, se Partia Demokratike, Opozita e Bashkuar, do të bëjnë gjithçka që vendit t'i hapën sa më parë negociatat. Për këtë duhet së pari një leximi realist i situatës. Çka mungoi dhe dje? Për herë të katërt, Edi Rama hapi shampanjë. Dhe jo më kot, disa prej medjave, dhe në mënyrë unanime rrjetet sociale, i kujtuan Twitterin e fundit para një viti, ku njoftoi hapjen e negociatave. Mashtrimi, gënjeshtra, intrigat e vogla me portat vogla nuk na çojnë në Europë. Mashtrimi dhe gënjeshtra janë vese të despotëve lindor, që sundojnë përmes propagandës, sundojnë përmes mashtrimit, sundojnë përmes kapjes medias, një problem po kështu edhe në media shqiptare, ku për fat keq mediat kryesore në vend, televizionet kryesore në vend, ju bashkua njësoj si para një viti dasmës së rreme panuse të Edi Ramës, se gjoja na u hapa negociatat, vetëm e vërteta në ndimon ta përshkojmë deri në fund rrugën e vështirë, por plotësisht të mundshme për ta bërë Shqipërinë antare të bashkimit evropian. E vërteta është se grupet parlamentare qeverisë në Gjermani kanë autorizuar qeverinë e kancelares Merkel që të miratoj negociatat antarësimit vetëm kur vendi të plotësoj 9 kushte të ndara në dy faza. Për herë të parë, pra, kemi një mekanizëm me dy faza, ndërkohë që Maqedonisë, konferenca e parë, do t'i përcaktoj me njëherë rrugën drejt hapjes negociatave dhe kapitujt e negociatave që do të negociohen. Jo në rastin tonë,
në rastin ton, do të ketë sipas një konferencë paraprake për të konstatuar plotësimin apo jo të dy kushteve, vënien në punë gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë, dhe miratimin e reformës zgjedhore në përputhje plot me rekomandimet ose BEODIR-it dhe me gjithë përfshirje dhe dialog të gjitha forcave politike. Konferenca dytë, nëse këto dy kushte janë plotësuar, do të ndodhë vetëm kur qeveria gjermane të konstatoj plotësimin e 7 kushteve tjera nga Shqipëria, zbatimin e ligjit zgjedhor, fillimin e procedimeve penale kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk u kualifikuan procesin e vettingut për shkak të sjelljes së dënueshme, fillimin e ndjekjes penale dhe proceset gjyqësore kundër personave të akuzuar për blerjen e votave në zgjedhje dhe ndjekjen serioze dhe të shpejtë të këtyre proceseve gjyqësore. 4. Angazhimin e SPAK-ut për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar dhe sigurimin e burimeve dhe kapaciteteve të kësaj strukture për të punuar e pavarur nga ndikimet qeveritare. 5. Zbatimin, krijimin e një bilanci suksesi në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në çdo nivel, duke përfshirë iniciimin dhe procedimet e përfunduara kundër politikanëve të nivelit të lartë dhe në punësve civil. Progres në reformën administrative. 7. Një vendim përfundimtar për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit nga gjykata kushtetuese dhe në rast të urdhërimit përsëritjes zgjedhjeve, zhvillimin e tyre në bazë të ligjit të ri zgjedhor. Përveç kësaj, Parlamenti Gjermani kërkon qeverisë gjermane t'i bëjë të qartë Shqipërisë se nëse pas hapjes negociatave të pranimit, Shqipëria vonon, pezullon ose tërheq përmbushjen e detyrimeve, atëherë negociatat e pranimit duhet ndalojnë dhe në rast dyshimi të ndërpriten. Në leximin e dokumentit që është publikuar zyrtarisht nga dy fraksionet, dy grupet parlamentare qeverisë dhe përkthyer edhe nga institucione gjermane në Shqip, përkthimi zyrtar i publikuar nga Fondacioni Konrad Adenauer, duket qartë skanimi që Bundestagu i bën situatës politike, kushtetuese dhe të gjithanshme në vend. Dhe në këtë skanim mund shikoni edhe rezervat e mëdha, të cilat mund kishin çuar drejt një joje të prerë në vend të një poje me nëse përmbushen kushtet. Është rastit që tani t'ju bëjë të ditur dhe publike edhe qytetarve se çfarë rezistence dhe çfarë pozicioni absurd, shpeshherë paradoksal, mi gjendur si opozita politike e vendit, teksa kërkonim hapjen e negociatave. Ne e kërkonim hapjen e negociatave si një instrument shtesë për të kontroluar dhe bërë presion mbi një qeveri që ka dalë mbi ligjin dhe mbi kushtetutën, që ka shkatruar pavarësinë e drejtësisë e gjyqësorit, që ka kapur gjitha pushtetet, që dhunon të drejtat dhe lirit themelore të qytetarve, nga e drejta për jetën, tek e drejta për pronën, tek e drejta për lirin, që ka zhytur vendin një kolaps total ekonomik dhe social, duke argumentuar se vetëm përmes instrumentave shtes të vëmendjes, presionit dhe angazhimit europian, ne mund të sprapsim këtë autokraci të krimit dhe të korupcionit dhe të hedhim bazat e një shteti europian me barazi para ligjit, me trajtim të barabartë qytetarëve dhe me mundësi për gjithë qytetarët për ndërtuar një jetë suksesshme me mirëqenie për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre. Por ajo që dëgjonim nga ana tjetër ishte shkurajuese. Pse duhet i hapim negociatat një vendi që nuk respekton kriteret minimale të Kopenhagës, që nuk mban zgjedhje të lira dhe të ndershme? Një vendi që kur politikanët kapen në flagrancë në bashkëpunim me krimin, si që ishte rasti dy ministrave të brëndshëm, Sajmir Tahiri dhe Fatmir Gjafës, proceset gjyqësore zvarriten
majoranca imbron ata politikisht, dhe si që pam, para pak ditësh në rastin e Tahirit, drejtësia merë vendime të influencuara politikisht. Si mund të hapim negociatat me një vend ku edhe pasi kapen dhe publikohen provat e një strukture të mirë fillt kriminale, një grupit strukturuar kriminal me përbërje politikanët më të lartë vendit dhe kriminelet më të njohur të vendit, siç ishte rasti i dosjes 184, në vend që kjo dosje të hetoi, u mbajt peng për vite të tëra dhe në momentin që u bë publike, u dërgua në dibër për t'u zgjësuar si çështje penale me një dhe vetëm një qëllim, mbrojtjen e peshkut më të madh të dosjes 184, që nuk është pseudo-kryetari, pseudo-komisionit për pseudo-reformën zgjedhore, po është vetë kryeministri. Si mund të hapim negociatat në një vend ku në vend që të nisë lufta kundër korrupsionit, korrupsioni sankcionohet me ligj. Siç është rasti i pseudo-PPP-ve dhe pseudo-koncesioneve që në fakt janë akte të pastra vjedhje dhe grabitje me ligj nga parlamenti. Si mund t'i hapim negociatat një vendi i cili nga njëra anë pretendon se ka ulur dhe ka luftuar kultivimin e kanabisit, po nga ana tjetër është bërë bazë kryesore për trafikun e drograve të forta. Dhe ku prokuroria në vend që t'hetoj, mbron dhe shkatron prova cilë rastin e Toyota Yaris-it, ku janë përfshirë politikanë të lartë të partisë në pushtet, ashtu dhe në rastet e tjera, kur nuk ka akoma asnjë të arrestuar, aq më pak të dënuar, përveç shoferve dhe personave të tjerë të parëndësishëm, pra jo bozve dhe kokave të krimit organizuar. Është vështirë për këdo, në veçanti për opozitën e vendit, që kërkon ndryshim, të argumentoj në këto pozita se pse kërkojmë hapjen e negociatave, po ka qenë pikrisht insistimi i Partisë Demokratike dhe imi personalisht, që ka hapur një tjetër hulli diskutimi edhe në mes në gjirin e më skeptikve. Si mund të ndihmojmë më mirë Shqipërinë, duke i thënë jo, një vendi për shkak sepse qeveria dhe kryeministri po e mban peng në vorbullën e korrupsionit dhe të krimit, apo duke marrë çdo fush ku në vend të progresit ka hapa prapa dhe duke i caktuar një udhë rrëfyes për çdo fush në mënyrë që secili prej këtyre problemeve të zgjidhet siç zgjidhet në Europë dhe në këtë mënyrë t'i hapet rruga vendit për antarësim Bashkimin Evropian. Ka triumfuar mbrëm kjo përqasje. Kushte të qarta, të forta, po në fund fundit, dritë në fund të tunelit. Me gjitha të kjo nuk është vendimi që Shqipëria meritonte dhe që Shqiptarët meritonin në vitin 2019. Vendimi për mos hapjen e negociatave deri në plotësimin e këtyre nëntë kushteve dhe zgjidhjen e krizës politike është padyshim shumë më i mirë se sa alternativa, një vendimi jo dhe mbyllja e dyerve të Europës, por shtron para nesh një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Kemi dy lloj sjelljesh përballë kësaj përgjegjësie. Kemi një sjellje të njohur të përgjegjësit për këtë situatë, i cili pretendon se nuk e sheh elefantin në dhomë, nuk e sheh malin e problemeve që përsëri kanë bllokuar integrimin, duar troket dhe hap shampanjën, dhe kemi një opozit politike të vendosur të jap vendit një plan konkret, kombëtar për nxjerrjen nga kriza e thellë politike, ekonomike, kushtetuese dhe përfaqësuese, një plan që njëkohësisht do të bëjë mundur avancimin e objektivit kombëtar për Shqipërinë si gjithë Europa. Duhet ta them fare qartë për çdo shqiptar se dështimi për të hapur negociatat edhe kësaj radhe
përgjegjësia për këtë vendim është e Edi Ramës dhe e askujt tjetër. Është dështimi i tij personal dhe jo dështim kombëtar. Është dështimi i Edi Ramës dhe jo dështim i Shqipërisë. Ky njeri është në pushtet për 6 vitesh dhe vitin e fundit përveç se kryeministër ka qenë edhe ministër i jashtëm. Ky dështim ka vetëm vulën e tij dhe ai duhet të përballet me pasojat për këtë dështim. Na ka premtuar në mënyrë të përsëritur se do të hapte negociatat dhe do të çonte vendin drejt Bashkimit Evropian dhe siç duket qartë edhe me këtë premtim, si me çdo premtim tjetër, ka dështuar. Për fat keq, ky është vetëm dështimi i fundit. Në kaosin dhe krizën që ka shkaktuar qeverisja e Edi Ramës, ekonomia është shkatëruar, korrupsioni është në nivelet më të larta në 30 vite dhe ne jemi larguar më shumë nga Europa. Kushte që sa vijnë e shtohen çdo 6 muaj. Nga 5 bën 7, bën 9. Pra jemi na ka futur në marsh indietro dhe as nuk e ka idenë se si mund të dilet prej kësaj situate. Një gjë është e qartë, atë që s'ka arritur ta bëj dot në 2 mandate, nuk arrin ta bëj dot më kurrë. Po të shikojmë rreth e qark, Malizi dhe Serbia i kanë hapur negociatat, Maqedonia po e bën tani, të gjithë janë në rrugën drejt Evropës, e vetëmja gjë që në ndanë ne nga këto vende, janë drejtuesit e vendit, është drejtuesi i qeverisë. Nuk ka pse të jetë kështu. Shqipëria është një vend që nuk i mungon asgjë në raport me fqinjet tanë. Është një vend tek i cili duhet kemi besim të plot si shqiptar dhe si patriot. Unë kam besim të madh tek Shqipëria. Ky është vendi i cili me drejtimin e duhur hapi negociatat dhe u bë anëtar i NATO-s. Ky është vendi i cili me drejtimin e duhur bëri të mundur lëvizjen e lirë të shqiptarëve pa viza drejt zonës Schengen. Është një popull punëtor, është një popull i talentuar dhe i cili në kushte mundësish dhe lirie ja del të ndërtoj mrekullira në vendin e ti, por dhe aty ku shqiptarët emigrojnë në kushte shpeshert pa barabarta me vendasit. Pra ndaj në nëndheqin e dur dhe me një plan konkret, ne mund dhe do t'i përmbushim kërkesat e Europës dhe do t'lëvizim shpejt drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Tani është momenti që ashtu si që ka kuptuar çdo shqiptar, ashtu si që jam i sigurt të ka kuptuar dhe Partia Socialiste dhe Edi Rama, të kuptoj se është ai që e mban peng vendin. Se ky dështim është vetëm dështim i tij. Ky është momenti që ti kthej mandatin qytetarëve që të vendosin qytetarët se kush do t'i qeverisë. Le të vendosin qytetarët nëse do t'i besojnë atij një mandat të tretë apo jo, apo do të mbështesin alternativën e daljes nga kriza e thellë ekonomike, sociale dhe politike, alternativën e Shqipërisë si gjithë Europa, që është Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar. Për hir qytetarëve shqiptar, për hir të rinjve, fëmijëve, për hir të moshuarve të pensionistëve, tani është koha që një herë në jetën e tij Edi Rama të vendos vendin dhe fatin e Shqipërisë të parin dhe jo fatin e tij personal me cilin ka mbajtur peng Shqipërinë gjatë këtyre 6 viteve.
jam i hapur për pyetjet tuaja rreth kësaj teme dhe tema të lidhura me këtë çështje. Zoti Basha, Everest Day dhe Radio Televizioni Ora, rezoluta e CDU-CSU-s duket se ja delegon të zgjidhjen e krizës një vendimit të gjykatës kushtetuese, pikërisht në pikën kur kërkonte një vendim të shpejtë mbi lishmërinë e 30 qershorit. Ju keni deklaruar se gjykata kushtetuese është organi i cili po krijohet nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, një institucion i kapur politikisht. Në qoftë se gjykata kushtetuese do ta njohë 30 qershorin, ju do ta konsideroni zgjedhjet vendore, pra mundësinë e ripërsëritjes së zgjedhjeve vendore si çështje të mbyllur? Dashur Everest, jemi në skenar ku flasim për në qoftë se dhe sikur, ndërkohë që kushtet janë qarta dhe të prera. Kërkohet luftë e vërtet kundër korrupsionit, kërkohet dënimi i personave të provuar se kanë vjedhur zgjedhjet në bashkëpunim me krimin. Kërkohet luftë e vërtet kundër korrupsionit. Çfarë kemi në anën tjetër? Personat të cilët janë në kryet listës në dosjen 184 dhe dosjen 339, Edi Rama i vendos në kryet të pseudo-komisionit për reformën zgjedhore. Çështje me rëndësi kapitale për treguar nëse Shqipëria do ta ndërpres traditën e pandëshkueshmërisë, siç është çështja Tahiri dhe çështjet tjera, abortohen në mënyrën më të turpshme, me vendime të turpshme si ai që u dha javën e kaluar. Vetë dosja 184 nxirret nga prokuroria krimeve të rënda dhe çohet për t'u varrosur në dibër ku ka dy prokuror. Gjithsej, gjithë prokuroria ka dy prokuror. Ku në fakt vetëm për këtë dosje duhet të ketë një grup prej të paktën 3 deri në 5 prokurorësh të krimeve të rënda. Dhe një grup të policisë gjyqësore, duhet të ketë resurse, duhet të ketë burime, cila është mënyra më e mirë për ta varrosur një dosje, për t'i mohuar prokurorisë burimet, kapacitetet për ta hetuar atë deri në fund. Askush nuk është thirrur. Askush nuk është arrestuar, është në konstatimet e Bundestagut, askush nuk është arrestuar për këto vepra të rënda penale, të cilat, siç e dini fare mirë, fal transparencës së gazetës më të madhe gjermane Bild, i ka marrë vesh gjithë Gjermania dhe gjithë bota. Pra, do të thoja se do ishte naive dhe dëmshme të përpiqemi të relativizojmë apo të fusim në shishe atë që sot e sheh gjithkush. Nënt kushtet dhe zgjidhja e krizës së rënd politike janë detyrat e shtëpisë, është udhërrëfyesi për Shqipërinë. Rruga e vetme për të kryer këto detyra, për t'i hapur Shqipërisë perspektivën europiane, është jemi realistë së pari dhe jo të mohojmë e të mashtrojmë për herë të tretë dhe të katërt, dhe së dyti të kemi një plan konkret masash për dalë nga kjo situatë, të cilin opozita po e harton, është afër përfundimit, një plan antikriz dhe një platformë për Shqipërinë si Europa, ku pa dyshim përfshihet dhe legitimiteti i zgjedhjeve të 30 qershorit, i zgjedhjeve 2017-s dhe propozimet tona për të rikthyer legitimitetin parlamentit, pushtetit vendor dhe gjithë institucioneve që burojnë nga këto dy institucione të zgjedhura nga qytetarët shqiptarë. Edhe një pyetje dy zoti Basha, te ky plan antikriz që ju e keni paralajmëruar, a shkruhet Rama ik? Shiko, është e lehtë të thjeshtojmë dhe ndoshta është mënyra më e mirë për të komunikuar. Pyetja që shtrohet sot është, cili është përgjegjësi që për herë të tretë radhas i Shqipërisë nuk i hapen negociatat? Cili është përgjegjësi që shkojmë nga 5 kushte në 7 kushte, në 9 kushte? Dhe a mundet kërkojmë zgjidhje pozitive me të njëjtën formulë që ka dështuar 3 herë? Sigurisht që jo. Ndaj sot, opozita e bashkuar ka parashtruar edhe në tryezën e thirrur nga OSBE-ja, fare qartë, se ajo që kërkohet për të kapërcyer këtë krizë është vullnet i vërtet dhe i sinqert politik. Vetëm me vullnet të vërtet dhe të sinqert politik mund të kapërcyer kjo krizë.
ofrimin e garancive shtetërore për partitë politike, për gjithë subjektet zgjedhore dhe për zhvillimin e zgjedhjeve demokratike, këtë përgjegjësi e ka qeveria. Qeveria aktuale, siç është provuar tashmë, nuk ofron asnjë garanci. Siç nuk ofrojnë 2017-ën, siç nuk ofrojnë 2019-ën, siç nuk ofrojnë 2016-ën për ndarjen e shtetit nga krimi dhe për zhvillimin e proceseve normale demokratike. Përkundrazi, në 30 qershor, kjo qeveri tregoi se ka kontroll total politik mbi KQZ-n dhe gjithë administratën zgjedhore, kontroll total politik mbi policinë, mbi prokurorinë, mbi shërbimin informativ shtetëror, dhe përmes kontrollit të këtyre levave dhe institucioneve kryesore të shtetit, deformoi dhe shkatroi edhe një proces ku vetë kandidonte, vetë votonte, vetë numëronte dhe prapse prap ju deshën më gjatë se kur në historinë e vendit për të nxjerrë rezultatin, pse? Sepse i gjithë procesi ishte i manipuluar, siç është provuar tashmë me të gjitha format dhe provat, duke përfshirë dhe pamjet filmike të pseudo numërimit. Pra është e qartë se zgjidhja politike nuk kërkon thjesht dhe vetëm ndryshime ligjore dhe legislative, po kërkon mbi gjitha vullnet politik, kërkon zgjidhje politike të cilat nuk mund vinë, është naivet mendohet se mund vinë nga shkaktarët e kësaj krize. Edi Rama duhet marrë përgjegjësitë për këtë dështim të përsëritur në raport me integrimin evropian të vendit, dhe është për ne momenti ku ai dhe Partia Socialiste duhet të reflektojnë për përgjegjësinë e thellë që kanë për këtë krizë të rëndë ekonomike, politike dhe sociale, t'i hapin rrugë vendit, t'i hapin rrugë zgjidhjes së krizës. Ne si opozitë po e trajtojmë këtë moment të rëndësishëm për Shqipërinë dhe shqiptarët me përgjegjësi shumë të madhe. Nuk po thrasim fitore, nuk po fërkojmë duart, përkundrazi, po prodhem një plan antikriz, një plan kombëtar për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë. Pra, ne si opozitë jemi të gatshëm të kryejmë përgjegjësitë tona para çdo shqiptari, para vendit dhe para partnerëve tanë. Minimumi që kërkohet në këtë situatë është që përgjegjësi i vetëm për këtë dështim të bëj të njëjtën gjë. T'i hap rrugë zgjidhjes së krizës, t'ia kthej mandatin qytetarëve shqiptar dhe t'i jenë qytetarët shqiptar ata që do të vendosin me votë të lirë dhe të ndershme, që është e vetmja rrugë për ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo krizë. Mitro, Televizioni Klan. Zoti Basha, a jeni ju i gatshëm të uleni në një tryezë me kryeministrin Rama pas kërkesës së bërë nga Gjermania për rifillimin e dialogut politik me qëllim zgjidhjen e kësaj krize politike? Ashtu siç e kam bërë të qartë edhe herën e fundit që kemi diskutuar për këtë çështje, as unë, as Partia Demokratike, as Opozita e Bashkuar nuk kanë qenë pengesa për dialogun politik për të dhënë fund krizës. Dua ta përsëris për çdo shqiptar, dhe është e nevojshme ta përsëris në kushtet kur mesazhi shpeshherë humbet në kakofonin e kundër mesazheve. Partia Demokratike dhe unë i kemi thënë po propozimit të partnerëve tanë ndërkombëtar që më datën 9 qershor. Ai që ka refuzuar propozimin për zgjidhjen e krizës, ai që ka refuzuar angazhimin e faktorit ndërkombëtar për zgjidhjen e krizës, është Edi Rama, sepse donte të kapte pushtetin lokal me një proces monist, antikushtetus, dhe si që duket qartë, edhe nga provat e publikuara, edhe nga raporti ose OSB Odirit, kriminal, sepse për të pushteti i ti vjen për para Shqipëris, vjen për para Shqiptarve. Ndaj, ju lutem, në qofë se ju lejojnë, bëja në këtë pytje kryeministrit, pse ka refuzuar ofertën e faktorit ndërkombëtar për zgjidhjen e krizës, sepse nuk është as Partia Demokratike, as Opozita dhe as unë shkaktari dhe fajtori për refuzimin e asaj oferte, është një dhe një njeri vetëm, dhe ky është Edi Rama.
Edin Mustafa Raj, ABC News. Pak më parë, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka dalë me një reagim zyrtar ku ju përgëzon madje edhe personalisht për përpjekjet që keni demonstruar në lidhje me pjesëmarrjen e ekspertëve të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj në tryezën e reformës zgjedhore. Partia Demokratike është duke përgatitur një platformë. Kjo platformë pritet që efektet e saj të shtri deri në vitin 2021, pra zgjedhjet do të jenë në 2021, apo Partia Demokratike kërkon zgjedhjet parakohshme? Spari, duhet të shpreh edhe njëherë gatishmërinë tonë për dhënë kontributin tonë për reformën zgjedhore. Pa diskutim. Duke qenë se reforma zgjedhore është tashmë dhe një nga kushtet për integrimin evropian të vendit, opozita bashkuar është e vendosur të mbështesë realizimin e saj. Por, siç e kemi theksuar dhe sot, duhet një reform e vërtet zgjedhore, që mund dhe do të zbatohet vetëm nga institucione dhe parti politike që kanë vullnet për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në këto kuptim, të gjithë personat dhe partitë politike, subjekte të hetimeve penale 184, 339 dhe hetimeve tjera janë kushtet e konfliktit interesit. Dhe janë kushtet e konfliktit interesit si me zgjedhje lira të ndershme, ashtu dhe me reformën zgjedhore për cilën ka nevojë vendi. Për këtë arsye, sot ne kemi insistuar në atë parim tek i cili besojmë fort dhe për cilin jemi përkushtuar para çdo qytetari shqiptar, para të gjithë qytetarëve shqiptar, para të gjithë grupeve të interesit, para intelektualëve, pedagogëve, artistëve, të aleancës mbrojtjes së teatrit, akademikëve, studentëve. Ne kërkojmë që ky proces të jetë transparent, të jetë gjithëpërfshirës, të jetë publik, duke përfshirë në hartimin e diskutimin e reformës zgjedhore përfaqësues të gjithë grupeve të interesit të shoqërisë civile. Angazhimet tona kryesore për këtë reformë është reforma e partive politike, ligji i partive politike, në veçanti reforma e financimit të partive politike, financimit të partive dhe financimit të fushatave, ku ne kemi një propozim të qartë, financim 100% publik dhe kriminalizim të çdo financimi jo publik, për të dhënë fund mënyrave me cilat oligarkët dhe kriminalët kapin vendimarrjen brenda partive politike. Diktojnë persona me precedent penal në listat e partive politike për deputet, për kryebashkiak, apo për antarët këshillave bashkiak. Diktojnë që shefat e policisë, shefat e doganave, drejtorët e hipotekave, mos jenë njerëz që i shërbejnë ligjit dhe qytetarëve, po të jenë njerëz që i shërbejnë bandave dhe grabitjes pronave. Ndaj, kemi kërkuar sot, kemi përsëritur edhe një herë që ky proces të jetë transparent, të jetë gjithëpërfshirës, të jetë publik, gjithëpërfshirës jo thjesht me opozitën. Ka një opozitë vendi, s'ka dy opozita. Ka një opozitë, një parlament monist, pseudo parlament. Përfshirja opozitës politike është e padiskutueshme, po ne kërkojmë edhe përfshirjen e gjithë zërave të tjerë publik, grupeve të interesit, shoqërisë civile. Ky nuk duhet të jetë një proces dhomash të errta, por duhet të jetë një proces i hapur për kontributin e gjithë secilit. Siç thash, prioritet për ne është reforma e partive politike, për të çliruar ato nga kthetat e krimit dhe të parave të pista të krimit dhe të korrupsionit dhe të oligarkisë. Ta nisim me një reformë të financimit të partive politike. Natyrisht që ne jemi të hapur dhe mbështesim çdo diskutim edhe për sistemin zgjedhor. Por, si që thash, jashtë qytetëri komision parlamentar për reformën zgjedhore nuk e ka legitimitetin, sepse nuk është prodhim i një parlamenti legitim. Zgjedhjet e 2017-ës tashmë janë treguar qartë që u ndikuan mas të madhe nga krimi organizuar nga blerja e votës. Dosja 339 është vetëm maja e icebergut. Por pasoj, një komision që kanë përbërë edhe ndërtim individ që duhet ishin prapa hekurave, nuk mundet kurrësi t'i jap garanci për një reformë vërtet zgjedhore. Sikundër,
Komisioni që kanë përbërje dhe ndërtimi individ që nuk përfaqësojnë opozitën, nuk mund përcaktojnë rregulla për pjesëmarrjen e partive politike të opozitës në zgjedhje. Ndaj kemi propozuar sot që ky proces i rëndësishëm, po jo në vetvete zgjidhja krizës, të drejtohet nga një strukturë e përbërë nga përfaqësues të organizatave ndërkombëtare dhe të partnerëve tan, OSBE-ja, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të tjerë faktorë, të drejtohet po kështu nga një përfaqësues i Parlamentit Monis dhe një përfaqësues i Opozitës Bashkuar, dhe projekti i dakordsuar nga kjo strukturë dhe tryeza ku përfshihen dhe faktorët e tjerë, pas marrjes shteruese të mendimit dhe konsultimeve me qytetarët, të prodhoj një produkt i cili të miratohet pa ndryshime, pa lojra politike. Por duhet ta kemi të qartë, siç e thot raporti OSBE Odirit, korniza ligjore në tërsi garanton zgjedhje demokratike. Është mungesa e vullnetit politik që ka shkatruar zgjedhjet në Shqipëri. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që edhe me ligjin aktual, nëse partitë politike do të kishin vullnet politik, ne mund të zhvillonim zgjedhje demokratike. Por ky vullnet nuk ekziston. A ka provën të mirë se sa 30 qershori? Ligji për dekriminalizimin është i qartë e megjithatë, edhe pse nuk kishte konkurent, Edi Rama garoi persona me rekorde kriminale në Shkodër, në Vaun e Dejës, në Vorë dhe me Gjasa edhe në shumë bashki të tjera të vendit. Problemi pra si që shikojmë nuk është ligji, por është zbatimi i ligjit, apo në këtë rast mos zbatimi i ligjit, shkelja ligjit, vullneti për të vënë interesin personal dhe pushtetin personal mbi interesin e shqiptarëve, mbi ligjin, mbi kushtetutën. Ky është problemi. Si zgjidhet kjo? Ne kemi dhënë propozimin tonë. Nuk kemi dëgjuar asnjë kundër propozim. Përpjekja për ta shfokusuar vëmendjen nga ky problem thelpsor është e dështuar që në fillim. Ndaj dhe lajmi që vjen nga Berlini në këtë kuptim është shumë i rëndësishëm. Për herë të parë, një institucion shumë i rëndësishëm, siç është Bundestagu, përgatitet të parashtroj në mënyrë zyrtare zgjidhjen e krizës politike si një domosdoshmëri për të mos penguar dhe vështirësuar rrugën e Shqipërisë drejt hapjes negociatave. Këtë moment ne nuk duhet ta humbim. Ne si opozitë jemi të vendosur që këtë mesazh ta trajtojmë me përgjegjësi dhe si shenjë kësaj përgjegjësie dhe në respekt për pjekjeve të faktorëve ndërkombëtar për të ndihmuar Shqipërinë për dalje nga kjo krizë. Kemi marrë sot pjesë në tryezën e organizuar nga partnerët ndërkombëtar, ku kemi bërë të qartë këto qëndrime që sapo shpreha para jush, si dhe zgjidhjet që ne ofrojmë qoftë në raport me reformën zgjedhore, po kështu në raport me krizën politike që është shumë e thellë dhe ka nevojë për ndërhyrje shumë më të mëdha se sa thjesht ndërhyrjet në kodin zgjedhor apo reformën zgjedhore. Zoti Basha, Klementina Cenkollari nga 2CNN. Propozimi juaj e sotëm për të ngritur një strukturë të posaçme për reformën zgjedhore e çon diskutimin në pikën zero, ndërkohë që ka një afat të paktën vendosur nga Shtetet e Bashkuara përmes të dërguarit zyrtarit të Departamentit të Shtetit, që kërkohet që të gjitha palët politike të angazhohen për të realizuar atë brenda dhjetorit. Ju përmendët edhe vetë pak më herët se edhe personalisht kishit lobuar në Gjermani për hapjen e negociatave dhe pikërisht Gjermania vendos reformën zgjedhore si një prej kushteve. Nga ana tjetër, plisni për një reformë gjithëpërfshirëse, por nuk doni që në të përfshihet opozita në kuvend. Çfarë ju bën ju optimist të besoni se edhe nëse majoranca do e pranonte këtë strukturë të posaçme, votat e opozitës në kuvend do të ishin pro? Faleminderit. Spari duhet të them fare qartë se përkushtimi ynë është japim fund krizës politike. Dhe në këtë kuadër, edhe reforma zgjedhore ka rëndësinë e saj. Pikrisht për të sinjalizuar gatishmërinë tonë, për të dhënë kontributin tonë për realizimin e kësaj reforme, kemi marrë pjesë sot në këtë tryezë dhe kemi bërë ditur qëndrimin tonë. I rëndësishëm është produkti, është cilësia produktit.
Natyrisht, nxitimi për të prodhuar një produkt sa më shpejt lidhet edhe me shqecimin real për legitimitetin institucioneve dhe përgatitjen sa më shpejt të zgjedhjeve, qofshin këto zgjedhje lokale të cilat Bundestagu e bën qartë që duhet bën sipas ligjit të ri zgjedhor, qofshin zgjedhjet e parakoshme parlamentare si një domosdoshmëri për të kapërcyer krizën politike. Por mbi gjitha duhet vullnet politik. Rregullat, siç janë shkruar sot, në qoftë se ndiqen pik për pik, garantojnë zgjedhje të lira të ndeshme. Këtë thot OSBE Odiri. Në qoftë se ligji dhe korniza aktuale ligjore për zgjedhjet zbatohet, atëherë në Shqipëri ka zgjedhje demokratike. E thot në raportin e 5 shtatorit, e ka thënë në raportin e 2017-s. Pra OSBE Odiri është i qartë. Dhe mos harroni se edhe kërkesa Bundestagut është që reforma zgjedhore të bazohet në rekomandimet e OSBE Odirit. Pra, këtu nuk ka vend për lojra fjalësh. Opozita e ka treguar gatishmërinë e saj, opozita ka prej maj 2016-s i ka paraqitur propozimet e saj, i ka pasuruar dhe po i pasuron edhe pas raportit të 5 shtatorit me rekomandimet dhe konstatimet e raportit OSBE Odirit, pengesa vetme për organizimin e zgjedhjeve të lira të ndeshme, pengesa e vetme për një reformë zgjedhore që do të përfshi transparencën e financimit partive politike të fushatave, që jep fund apo godet rënd shitblerjen e votës, garantimin e lirisë votës ku ne kemi propozuar tash 2 vjet e gjysmë votimin elektronik, identifikimin biometrik dhe numërimin elektronik të votave, pengesa e vetme është provuar të jetë Edi Rama dhe kjo qeveri. Janë ata që e mbajnë peng reformën zgjedhore, janë ata që e mbajnë peng Shqipërinë drejt Europës. Nuk ka asnjë shkaktar tjetër. Opozita shqiptare ka bërë më shumë se çka bën ndonjë opozit në historinë 30 vjeçare që pas rënjes së murit Berlinit, ka qenë proaktive, ka propozuar, ka marrë pjesë në komisionin e reformës, i ka deleguar qeverisë detyra që mund t'i kryej me ligjin aktual dhe qeveria ka refuzuar t'i kryej. Pun tjetër që nuk gjen pasqyrim në media. Për shembull, a ka pasqyruar ndonjëri prej jush faktin që ne pranuam që kjo qeveri të bënte projektin pilot për votimin elektronik? E dini ju këtë si fakt? As nuk e dini fare. Jo më t'ja bëni ditur qytetarëve. Po, po. Në dhjetor të vitit kaluar, ne i dham Edi Ramës autoritetin të bënte gati projektin pilot për votimin elektronik. Kush e kishte fajin që dështoi? Opozita? Lulzim Basha? Jo, fajin e kishte ai që planifikonte bashkë me Tom Doshin, me Avdylajt, me bandat më të rrezikshme të kriminalit vendit, me Taulan Ballen, me Damian Gjiknurin, që prapë të kandidonte persona me rekorde kriminale, dhe madje edhe në kushtet kur s'kishte përballë kundërshtar politik, deformonte e të shkatronte procesin zgjedhor. Këtë e kupton çdo kush. E kuptojnë gjithë, edhe partnerët tanë. Përgjegjësia jonë është tani të japim fund kësaj krize, me koston më të vogël për qytetarët shqiptarë dhe në mënyrë tillë që kjo krizë mos të përsëritet më kurrë. Kur më një parti politike apo një individ i vetëm të jetë në gjendje të kapë gjithë institucionet e shtetit. Prandaj nuk është një betejë i këtij e të viun. Prandaj do gjë mandatet. Për të provuar se në këtë betejë jemi për të arritur një interes të çdo shqiptari dhe jo interesat e ngushta të pushtetit të një partie apo disa partive politike. Dhe këtu mund të shkojmë vetëm duke zbatuar dhe ndjekur ato standarde dhe ato norma edhe në sa i përket procesit zgjedhor që ka Europa. Në Europë shkohet duke u sjellë si europian. Nuk ka asnjërin si është provuar, këta e në Alibira. Po pse, votat e kriminelve në parlamentin e kaluar që ngritën duart për reformën drejtësi, si erdhen? I lindin zemër Mark Frokut që të votonte për reformën drejtësi? Bëjmë naivin tani. Prandaj kemi kërkuar rolin e komunitetit ndërkombëtar. Dorasa pretendimi që individ, cilët nuk përfaqësojnë askënd përveç vetes tyre, do të përfaqësojnë një pseudo opozitë aty, këtë çdo shqiptar e kupton që është një trillim bajat. Komuniteti ndërkombëtar ka provuar që ka të gjitha mundësitë të bëjë dhe banditët të votojnë për reformën drejtësi. Kështu që nuk shoh asnjë pengesë reale nëse ka një përkushtim real për një reformë reale, jo për t'i hedhur hisyve, se për t'i hedhur hisyve vetvetes, se për t'i hedhur hisyve faktorit ndërkombëtar jemi të vetmit.
shiko ku na çon kjo rrugë. Shiko ku na çon rruga e shampanjave falso, që hapen për negociatat imagjinuara. Na çon prapa çdo vendi tjetër në rajon. Serbia ka hapur, Malizi ka hapur, tani do t'i hapë dhe Maqedonia. Vetëm ne nuk i hapim. Pse? Se vazhdojmë të kemi në krye një njeri i cili i thot të zezës të bardhë dhe të bardhës të zezë. Kjo duhet të marrë fund. Ka një opozit politike që ka shprehur vullnetin e saj për reformën zgjedhore, ka një parti socialiste dhe një leadership parti socialiste të kapur në flagrancë duke shkatruar zgjedhjet, ka një faktor ndërkombëtar që i ka bërë të qarta kushtet në këtë bashkëveprim, në qoftë se ka vullnet të cilin opozita e ka, është fare e thjesht të arrihet në ato zgjidhje të cilat kërkojnë dhe duan shqiptarët, të cilat si shtash duhet të konsultohen me shqiptarët, që të kenë mbështetjen e shqiptarëve dhe mos të jenë produkt i dhomave të errëta. Dhe për këtë, opozita, Partia Demokratike dhe unë, jemi plotësisht të përkushtuar, aq më shumë që është një nga kushtet për integrimin evropian të vendit. Zoti Basha, Bashë... Al... Ismet i kavalieri i njohur në rrethet e medias. Albina Hoxhaj, Nova Media, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Votimet moniste të 30 qershorit sollën uzurpimin e pushtetit vendor me dhunë. E vetmja që ka shpëtuar është Bashkia e Shkodrës. Çfarë do të ndodhë me Bashkinë e Shkodrës dhe a ka Partia Demokratike dosje të tjera të eksponentëve të Partisë Socialiste të inkriminuar, të cilët mund të publikohen në ditët e vijme? Asnjë bashki nuk gëzon sot pushtet legjitim. Nuk ka zgjedhje pa dekret presidenti. Procesi 30 qershorit është proces monist, antikushtetues dhe kriminal. Secili prej personave që kanë uzurpuar institucionet e pushtetit vendor është në shkelje të ligjit dhe të kushtetutës. Ka vende ku hajdutëria ordinere është në nivellet më të ulta. Le të themi, statistika tregojnë që vidhet mesatarisht një shtëpi në muaj. Ka vende ku hajdutëria është nivele shumë të larta për shkak të dobësisë shtetërore dhe vidhen 50 shtëpi në muaj. Vjedhja 50 shtëpive në muaj nuk e bën vjedhjen legjitime, se bën të ligjshme. Fakti që vjedhet kaq shumë nuk e bën vjedhjen norm, nuk e bën vjedhjen rregull. Fakti që shteti kapur, drejtësia kapur nuk vepron, nuk i dënon, por i mbron hajdutët, nuk do të thotë që hajdutët janë norma dhe shqiptarët e ndershëm janë përjashtimi, jo. Ky vend ka 99.99% shqiptarë të ndershëm dhe 0.01% hajdut, po për fat keq hajdutët komandojnë. Hajdutët bëjnë ligjin. Prandaj është shumë e rëndësishme që të jepet fund kësaj situate, që hajdutët të jenë aty ku e kanë vendin dhe shqiptarët e ndershëm të kenë mundësinë të zgjedhin njerëz të ndershëm për të drejtuar vendin, për të garantuar zbatimin e ligjit, për të garantuar barazim para ligjit, për të garantuar që ligjit jetë njësoj, si për atë që s'ka lidhje, s'ka miqësi, s'ka akses, s'ka pushtet, si për më të pushtetshmin e vendit. Kjo është betejë jonë. Kjo është arsyeja pse jemi zhveshur edhe ne nga çdo lloj pushteti që këtë betejë ta zhvillojmë nga optika e qytetarit të thjesht shqiptar dhe bashkë me qytetarin shqiptar, me qytetarin shqiptar, ta çojmë drejt atij përfundimi që do të hap rrugën drejt një Shqipërie të standardeve dhe normave europiane. Pra në këtë kuptim nuk ka fare interes për ne kush është në cilën bashki. Janë të gjithë paligjshëm. Janë të gjithë paligjshëm. Kjo është një situatë paligjshmërie e thellë. Është situatë grushti shteti, grushti institucionesh, grushti kushtetues. E rëndësishme është kuptojmë si erdhëm deri këtu dhe si do të dalim nga kjo situatë. Dhe sa i përket pushtetit vendor, edhe Bundestaku është shprehur qartë për nevojën për zgjedhje të përsëritura në bazë të një ligji të ri zgjedhor, momentin që gjykata kushtetuese i jep fund kësaj situate pa ligjshmërie, të qartë si drita e diellit. Si Basha Ismet Drishti, Zjarr Televizion, kisha dy pyetje. Me sa po shihet, platforma e Bundestagut është një platformë për zgjidhjen e krizës në Shqipëri. Atëherë, a mund dalim
në konkluzionin që edhe mas 30 vitesh demokraci, klasa politike shqiptare nuk është aq e aftë sa ta gjej vetë zgjidhjen e të dalë nga kjo situatë e para. Unë mendoj që klasa politike shqiptare, nëse çlirohet nga krimi, është e aftë të bëjë gjëra shumë më shumë se sa zgjidhja një krize të tillë, është e aftë të japë shqiptarëve atë që meritojnë, është e aftë të përfaqësojë, të mbrojë dhe të çojë përpara shpresat e paralizuara, potencialin e jashtëzakonshëm këtij vendi të bekuar nga Zoti, se është një vend i bekuar nga Zoti, në pozicion gjeografik, në resurse dhe në pasurinë më të madhe që ka që janë shqiptarët, që shkëlqejnë kudo që shkojnë, ku jepen mundësitë, shkëlqejnë sportist, artist, shkencëtar, sipërmarrës, nga Italia në Gjermani, nga Britania në Amerikë, nga 15 vjeç në 55 vjeç shkëlqejnë atje ku ligji është i barabartë për gjithë dhe ku jepet mundësia për të zhvilluar potencialin e tyre individual. Dhe padyshim një klasë politike shqiptare që lind nga ky popull është në gjendje të jap zgjidhjet Shqipërisë. Problemi që kemi është që kjo klasë politike shqiptare ka prej të paktën 6 vitesh në gjirin e saj kriminel, hajna, trafikant dhe oligark dhe përfaqësues të tyre, që përfaqësojnë një pakicë, nuk përfaqësojnë shqiptarët. Si kanë ardhur aty, si do t'i nxjerrin prej andej? Propozimet tona janë të qarta. Dekriminalizimi, në qoftë se do të zbatojë, sot nuk do të kishim as Valdrinin kandidat, e jo më përpjekjen për ta futur dhunshëm në bashki, as Kajmakun, as Babanin, as dhjetrat tjerë me rekorde kriminale. Në qoftë se do të kishim prokurori sot, Damian Gjiknuri, në vend që të ulej në krye të tavolinës, do të ishte para gjykatës me gjasa i dënuar, bashkë me të paktën 5 apo 6 deputet dhe përfaqësues Partisë Socialiste, dhe kryeministri i vendit do të ishte të paktën i pandehur për rolin e tij në masakrën elektorale të Dibrës, që ishte prova gjenerale për 2017-ën, për bashkëpunimin midis krimit dhe politikës për të kapur pushtetin. Se kur një parti politike arrin të ngrenë këmbë gjithë shtetin dhe gjithë bandat për bashkinë e Dibrës, imagjinoni se ç'bën pastaj kur vjen puna tek pushteti qendror, kur vjen puna tek qeverisja. Dhe e pat, s'ka nevojë ta imagjinoni. I dëgjuat përgjimet e 339-s. Pra, problemi është ndarja e politikës nga krimi. Një politik e ndarë nga krimi. Dhe një politik që e lidh fatin e vet jo me kriminalin, jo me oligarkun, por me qytetarin, do arrit t'i përgjigjet qytetarit, t'i shërbej qytetarit, dhe do të ketë ambicie që të bëjë realitet ëndrat dhe shpresat e çdo qytetari. Për këtë luftojmë. Ky është projekti ynë. Kjo është platforma jonë. Një politik llogaridhënëse që e lidh fatin me qytetarin. Kur vjen pushtet me Ymer Lalën e me Avdylajt, do punosh për Ymer Lalën e Avdylajt. Kur vjen pushtet me paratë e oligarkëve, sa po të dhish, do e marrësh buxhetin, do të japësh oligarkëve. Kur vjen pushtet me votën e qytetarëve, nuk të zë gjumi, ti shërbesh qytetarëve. Ky është mekanizmi i demokracisë europiane dhe unë jam i vendosur që këtë mekanizëm ta vëmë në punë një orë më parë në Shqipëri. Dhe në këtë mënyrë, politika do të jetë produkt i qytetarëve dhe qytetarët do të jenë në gjendje të vendosin në çdo moment kush i qeverisë dhe si i qeverisë. Edhe një pyetje të fundit, a është opozita e bashkuar, e unifikuar për sa i përket në qendrim, për sa i përket ligjit të ri zgjedhor? Nuk ka një ligj të ri zgjedhor, ka një përpjekje për një reformë zgjedhore, e cila ka rëndësinë e vet brenda këtij procesi, dhe padyshim që opozita është 100% e unifikuar. Ato çështje që përmenda unë sot këtu dhe që i kanë ndarë edhe Zoti Kaso në emër të opozitës bashkuar në tryezën e sotme, janë qëndrimi i përbashkët i opozitës bashkuar. Bundestagu u ka kërkuar... Osman Tije nga Durrësi? Jo, është Osman tjetër ai. Është Osman tjetër, po, e njohën Osman Stafën e Durrësit. Po, po, jam Osman Stafa tjetër. Po, nuk je korespondent në Durrës. Jo. Ke raportuar nga Durrësi vetëm për tërmetet? Po. Gëzohem që takohemi. Gjithashtu.
Atëherë Bundestagu i ka kërkuar palëve zgjidhjen e krizës për të bëjnë hapa konkret drejt kësaj zgjidhje. A jeni ju të gatshëm për një marrëveshje dhe ai qëndroni qeverisë tranzitore e cila do të çojë vendin në zgjedhjet paraqoshme? Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar janë të qartë të vendosur në parashtrimet që kanë bërë. Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar kanë pranuar për datën 9 qershor ofertën e partnerëve tanë ndërkombëtar për zgjidhjen e krizës. Pengesa e vetme për këtë ka qenë Edi Rama, i cili vendosi interesat e veta, interesat e Tom Doshit, interesat e Valdrim Pietrit, interesat e Jorgo Kajmakut, interesat e Vangjush Dakos, interesat e Avdyleve, para interesave të shqiptarve. Gatishmërinë që kemi shprehur me 9 qershor, ja kam rikonfirmuar partnerëve tanë ndërkombëtar në mënyrë të vazhdueshme, të përsëritur dhe shumë recente. Protestat e qytetarëve shqiptar janë një nga mjetet më të fuqishme që opozita ka dhe që besoj i ka zhvilluar në mënyrën më intensive në këto 30 vite të demokracisë pluraliste. Pra, mos keni asnjë dyshim se nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë skenar tërheqje apo dorëheqje nga proceset dhe mjetet demokratike si që janë protestat e fuqishme qytetare. Por sot, e gjithë vëmendja dhe energjia jonë është të japim një shans vendit, të japim një shans shqiptarve për të zgjidhur këtë krizë politike dhe për këtë arsye, ne, si që kemi paralajmëruar, kemi përgatitur një plan kombëtar masash kundër krizës politike, antikrizë, dhe një platformë për Shqipërinë si Europa. Janë qytetarët shqiptarë, ata që do të vlerësojnë përgjegjësinë me cilën sillet në këtë moment opozita, dhe jam i bindur se duke vlerësuar përgjegjësinë tonë, vizionin tonë, planin tonë për të nxjerrë vendin nga kriza, mbështetja tyre e jashtëzakonshme për cilën dua t'i falenderoj nga zemra, gjatë këtyre 6 muajve, do të jetë edhe më e fuqishme për ta çuar deri në fund. Betejën tonë, misionin tonë për një Shqipëri si gjithë Europa. Zoti Bash, nga shia televizion, ju shpresoni për vullnet politik nga qeveria. A ju duket e pamundur ndërkohë që deklaroni se Rama qeverisë me oligark dhe kriminal? O, nuk shpresoj për asgjë nga Edi Rama dhe në fakt edhe miqve të mi, edhe ndonjë naivi, i them mos keni asnjë shpresë, sepse njeri që vendosur dhe ka vendosur për 6 vite veten e ti para Shqipërisë, para familjeve të shqiptarëve, para vogëlushëve shqiptarë, sa herë që ka patur një mundësi të zgjedh, ka zgjedh veten e tij, pushtetin e tij dhe jo shqiptarët, e ka të pamundur të kthehet nga rruga ku e ka futur veten e tij dhe partinë e tij. Por unë i bëj thirrje çdo kujt me përgjegjësi në Partinë Socialiste që të kuptoj momentin delikat dhe kritik në cilin ndodhet vendi dhe t'i hapin rrugë zgjidhjes së krizës së rënd politike që tashmë është një kërkesë institucionale e partnerve tanë. Ne jemi gati të japim kontributin tonë. Përgjegjësin për këtë gjendje e ka vetëm një njeri. Dështimi nuk është i Shqipërisë, dështimi nuk është i shqiptarve, dështimi ka vetëm një vullën e Edi Ramës. Pa tjetër. Nuk mund të komentoj për këtë që sapo that, po mund t'ju them që Partia Demokratike ka qenë dhe është e hapur, unë personalisht jam i hapur dhe dora ime është e shtrirë për çdo person dhe çdo faktor që ndan qëllimet dhe objektivat tona. Të japim fund krizës politike, të japim shqiptarëve mundësinë të zgjedhin me votë lirë dhe të ndershme, një parlament që përfaqëson ata, jo krimin dhe oligarkinë, një qeveri që u shërben atyre dhe ligjit, jo krimit dhe oligarkisë.